Me hangër me pi, apo keni? Valla qashtu shkel e shko, qashtu ku shumë një mujnë qashtu. Shkel e shko. Social një ma djalit, Aha. ma shumë s'marr dhe qashtu social edhe. Valla na kem nevojë ma shumë për me hangër. Përshëndetje dashur shikues të Zarfi i Mërgimtarit, jemi në fshatin Beleg, komuna e Deçanit, kemi ardhur me e vizitu një nënë e cila jeton me jetim. Po shkojna pja afrojmë derit, pja dëgjojna hallet, po i ndihmojmë edhe po shpresojmë që pas publikimit të videos kemi me i dalë në ndihmë e mos me harru. Hajde. Mirëmëngjes, si je? A je mirë? Qa po ban? Si po kalon? Mirë, pësa. Kena dalë me vizitu pak. Anë faleminderit. Qysh e ki emnin? Atifete. Kilaj? Atifete? Po. Kilaj? Tre fëmijë, dy djem e çikë. Aha, dy djem e një çikë. Po, jetim, ka erës. Jetima, kur ka dek burri? Që tash i ka bo tre vjet. Tre vjet. Po. Zoti e mëshiroftë. Faleminderit. Kush e ka bo shpinë Atifete? E kanë bo Tisniqit. Tisniqit? Po. Kështu njerëz? Të mirë, si kanë një, si një muaj, kështu gjithë dhe faleminderit shumë për tyne. Zoti e shpërbleftë. Amin. Fëmija, çfarë moshe kanë fëmija? Çika e ka 22 vjet. Po. Ky i vogli ka i ka 12 vjet. Mhm. Ky i madhi i ka 14 vjet. 14, 12. Këta dyja po shkojnë në shkollë? Po. Po. Shkojnë. Çika ka kry të mesmen. Aha. Ma shumë s'ka vazhdu. Po. Qysh po jeton zonjë? Vallai, po jetoj qysh muna, qysh... A po merr naj ndihmë prej shtetit diçka? Naj po sociale diçka? Po social një ma djalit, Aha. ma shumë s'marr dhe që social edhe... Çfarë sociale merr për djalë? Po social që të fëmijët, djalit se kanë, ja kanë zërë shteti, atë ne ka qitë. A këto shtesat po menon? Këto po, ka po. 20 euro që pja qesin? Ka 20 euro, po. Aha. A kështu... Madhët ja kanë ndalu që i vogli i merr. Mhm. Ma shumë s'marr, që ato që më jepen, që më ndihmojnë. A social nuk merr hiç? Ja, s'marr. Jo. Ja. Që me që ato shkoj moj, shkoj më ndihmojnë gjindja, faleminderit për ty, se më kam ndihmu. Mhm. Për aty të kom pa që tonë, si keni mu në gjemna dhe nëpër, po. nëpër misione, nëpër... Me hangër me pi, apo keni? Valla që të shkel e shko, që të ku shumë ndihmojnë. Që shkel e shko. Që aty hajt. Mm. Ka ndihmu falë shumë prej tij Isniqit, po. ka ndihmu ai, Ndriti, mm -hmm. shumë faleminderit prej tij dhe Zoti. Zoti shpërbleftë ata. Amen. Kush ka ndihmu faleminderit, kush ndihmon faleminderit. Mm -hmm. Unë valla aftë kështu në punë të shtëpisë që ndihmojnë me po. punu kështu jo, sa shkollë s'kam marrë me. Mm, sa vjet i ki? Unë e kam 42. 42. Burri a ka punu sa konë gjallë? Po ka punu ai. Mm. Ku pa tip që do. Po. Të qakni që do. Ka mm. punu atë ai sheqeri edhe. Po. Qa sheqeri e myti. Mm. Por dy javë ka mytë. Zoti e mëshiroftë. Amen, faleminderit shumë. Për çka keni nevojë më të madhe? Për çka keni nevojë? Valla na kem nevojë më shumë për me hangër qashtu. Me hangër, gjana ushqimore. Po gjana ushqim me hangër. Mm. Pastaj edhe djalë pak shkollë. Qito libra si qetën në qito libra i duhen, dhe sa... Mm, djalit vogël a? Po të vogëlit i duhen. E ky i madhi ato studiu diçka? Valla e kanë të prej, jo, sot të gjithë, se bukur, na ku bukur larg kem edhe, për këtu i Deçanit ku me shku, po do të ku edhe me shku. Mm. Dhe po dalin para, pesë herë më taksën, po dalin. Po. S'po dalin edhe. A nxeni me dru mrena, apo? Po, edhe me A keni ba dru për dimër, a jo? Valla më kanë ndihmu gjallor me rreth, po rraj, më kanë ndihmu gjallor, që më kanë ndihmu këta, a keni nevojë me ble, thash po, edhe. I kanë Po. ble shku, i kanë ble vetë, e kam i kunat këtu. Mm -hmm. Kosovë sa e njoni është në Austri, Po. dhe mi kanë qu parët edhe më kanë ndihmu. Mm. Zoti ju ndihmoftë. Dhe më në ndriti më ka marrë shpinë krejt, edhe Po. më ka pa kushte, që shumë kohë dhe në kushte, në kohë më po të shpinë, shpëdia. A e ka në shtëpi vjetër të jetu? Po, edhe nej? në Kastrok u konë. Edhe lysha Mm. vetë e kum ly vallahi. Po. Edhe pas marrë llaga dhe ishin bubat e ishin shka mos në lyshe, po djava lyës. Se Po, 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 po. bukur dhe vjetë shpia i ka pas. Mm. E që tash i konë që në tri jajë në dhe kanë ly këtu. Po, ani shumë mirë. Allahu e shpërbleftë ata. Dhe falë shumë për A mund të qëto me na që Falë në se të je shumë. që të janë 300 euro, janë prej mërgimtarëve. Edhe me hangër me pi kemi ble. Atë falë në shumë të je. E, inshallah s'kena me ju harru. Në emër të Zotit. Kallzoja pak gjendjen qysh mrena. Po hajde, hajde. Unë ja afroj ushqimet. Bani në fund që të që është. Këtu salloni, këtu në dy soba. Kjo soba me pletë dhe kjo e jene me qi, këtu me djem, jo me djem. Këtu salloni është. Në këtë me dhe, po dhëmë. Dhe he salloni, këtu është. Se ka naru. Dhe kujina është. Qelo, e gjema, si ka maru. To arqiva. Do, sa do. Au. Po valim me juve. Numri është 0, 4, 4, 1, 7, 9, 7, 1, 1. Ditën e mirë. Falem dhe si juve. Kalofshi mirë. Tang.